9 gola, spektakël dhe fitore manitse për Vllaznin, ka prodhuar ndeshje e fundit e javës së 5 të Superligës. Skuadra shkodrane ka fituar 6-3 kundër Nëndeces, fal golave të Djane, Durdevic, Aralicës Dopjet, Jonuzit dhe Mustedaganic, një 3 pikësh që kënaqi të masat tifozët e shumt në stadium, por edhe drejtuesit e klubit. Po me një futbol bukur dhe po me një skuadër e cila ndërvepron gjithë bosh. Kjo ishte gjaja më e mirë dhe gjithë bosh i arriti një qëllim shumë bukur. Ishte një spektakël jashtëzakonshëm së shkodër dhe për këtë ditë të ndoqën gjithë sepse u zhvillu me të vërtetë një lojë e bukur. Qunat e bënin më të mirë dhe shot ishin me të vërtetë fantastik. E po siç kam premtuar dhe çdo herë po kthejnë ato momentet e mia më të mira dhe shpresoj që do bëhet edhe më mirë. Kjo fitore na forcon shumë edhe jena shumë të motivuar për me vazhdu përpara. I like these days. I kam shumë qejf ditë si kjo. I think it was a great day for Vllaznia. Mendoj se ishte një ditë shumë e mirë për Vllaznin. So happy for my team. Jam shumë i lumtur dhe sidomos edhe për tifozët, të cilët festuan me ne në fund ndeshjes për këto 3 pikë dhe nuk kam çfarë të them më shumë përveç se jam shumë i gëzuar që arritëm të kemi marrë një fitore si kjo. What can I say? I can praise all the team for this points. Vllaznia ishte më agresive, na vuri shumë në vështirësi, arriti të kthejë rezultatin. Dhe pjesën e dytë shkoi jo mirë, ndoshta duke gabuar gjithë, duke futur edhe unë vetëm. Me këtë fitore Vllaznia ngjitet në vendin e dytë me 9 pikë, 2 më pak se Tirana kryesuese, ndërsa Dinamo renditet në vendin e 6 me 6 pikë.